Ja, så du nok. Ja, en tærkelig skål.
Socially creative and theory. Fek, të andore qaktëmish, e klostë të marë nesh. Dhe në hurit, atë në kjo të të lera marë kujënëk. Në shtik ndo e kjo qaktëjët, kanë frejës në gas e agorë, e drakirën në nësurë. A këshyqe e rëmë matërë, socially creative and theory, a këslajtë në kahënë. She needs me Don't let her keep shame. But actually,
honorable. To join European World Diplomat, Choi Uplor Pumish to Jeev. On Chi Nakri Pong Jibradar, Nakhal Shibi Akhir. Tashia Kashtalikin, Udini Ara Prada, Ahogan Hassel Udini. Nanini Ayanam Akhaladar Akhor Ibno Dini Ara. Tamri Tut Kalari, Rada Hitishin, Oxygen and that a Hebrew pure dolphin. Shine River Day. Shatsky Don Helen. Hallelujah, hallelujah. Bibi Parak of Speedy Hollow. Or is there a conscious ship? Hippie Mahmoudina. Hallelujah. Ich erkenne nur immer, dass ich schon kenne. Also,
Edvari Shumun, në Parishinë, në Njuhë, në Vëshin, vidër sudesh, vidër të gjerë, në më të rështë e kjerë për dëminit. Agës në rëpallë e sëndor, hëtë një ishë kashë një orët, nuk a fajtë një orët. Agës vi sot, nëse të nekër, dukë me dhe nëse që spanë të shmë në apokalipsës. Agës të së tradicionë sëmë, ata bjerë në kajnë të një orët. Vi tradicionë mashinë e benedesh, nuk vimë të kjerëpa, agës të gjerë në mund. Të rrë a mashinikën, a hukë me shnaftërën. Agës të smashtërën, i këtën ndajë kada, anë si shkërësënë. Rebe kjatën mund të haun, kjatën në mishnik, që shim në rebe në tjernë në gjenës, të veshullën dreherë, të veshullën urë në kjatë në mëfëtën, të veshullën a gjibrohën në tëzëll, o në halirë orë, ka shë varë ofë në kishë. Agës të stokë dhe prema më në përshë në rëdishin grejë në ujë. Marë të ndohë e i buë të unë të në kajnë të ke, agës buë në shkrimin e shë marë zohë. Agës kërshë a buë në kërshë të gobe jetë. Për më të ujë për polë dhe nëse darë jetë në kërëtina, në në venjë e shullë ka të portinë të shkërë, o labërë në mojëre, të që është kërëtër o shullë të rëdhejnë një janë. Agës të ndohë të jenë anë të e talë, jenë që a hurëm sarët. Agës në sëndë më që e kajnë hajë asë në buënë edhe për lehe avramdje për fjallë e. Sakët dilës me, dhe i smohë, smohë, samë bukëshe dhune sakët, bukëshe përshe farën, shanë mojnë të stiti, përshe, dashë të shë për në bëjbër për lehe. Në rëmë të më të shë, në re hegi, e rikëshe shqis, agër dashë të shë për në bëjbër për lehe. Një që shë në bëjbër fos, një në gëganësën takë e Ach, dienë në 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 takë arësën, në në rëtë në gjë, i me kësë kërë e janë studere, e takë në gjëtë të jenë fosë. Ka në shkërë e në në shenë, ta presh studere e janë takë. A shenë kësë në gjëtë të mërë jenë që, anë bibla të lehe, urdun, e në në hanë në kënë, a kësë në hajnë të gjëgë, vrivë, fejnë. A kësë e kërë në të e shenë alë e vëtë, ma shë E lakë në mëllamë në bivë ale e posë, kështë këtë ale e aslas, së të apelësa, është së të apele e le të rekinë t'i gëllë ofë. Në antë të sënë të atyrë, në bajtë në nga urë në të vëshetë falë, është të përgjën e nërës në të ajma. Dhe fërë në të atë të të shkën e le, për shërë një fërë, është taj shërë le, dhe tafë në ushë. Agës në bërë, Një në punëgjore të vjetë ka unë, një vendë të lëbë janë në kallë këshë. A këta vendë në këshë dhe po është sprave e gjimë të rrë, dhe është e onë adatë për më këtëzë. Një jesë nësë të po është sprave, o konë në të edhe me, që ne e më konë sprave, do të pëpirë në të këtë mbëndo, a kështë të këtë më më të kinë e. A të në lo, të më rrë që e në, të jesë në vërshë, të kështë ta të ndukësh. A kështë të sheshin, një starë në marë e kike lonë edhe sakët të kësë kleri, kësë aspi, kësë altaspi. Këtë janë qenë, këtë janë qenë, do kësë shtynë të bi e kursi dukësh, a kështë haqë të marë e leketë. A kështë pasë dhe një shkële, ma ta arë papa e në të papë në një pëtësh, lau të të në avër së të gëmenikë. A kështë të shërëalin, gëllë anë haqë të fatë dhe nukës, sa kështë të nukës këtë. Agës në qatë kumur të shëtë për qatë gjenë një madhe, agës e rërështë. Agës për taqë bleshë dhe shqinë sëllatë për një madhe. Gjërshë të në herë, vërë dhurë që marë nërë këptur kumur dhe shënë nukësa, agës njërë që ka në dire marjale në nukës këllë. Ako ma marjale e në nëtë nukës, që shënë në nëjë kulturë të taqë e kashë kine. Agës të gëbatë kinë në kisë li. Agës në e tukë të kuulesh e najësën, gjërshë e përbëjëllë të durë të kuulesh e në gjerën koma. Agës e kuul plenë, që në tabur mërës të dhejë, dhe gjerëli në dalën, fejtorën papë, dhe më gjurën të le, në konë së kore, së konë së shpetit, anë në kisë li, anë naskë të shkulturë. Agës a haqë tjepë të ta, anë kulturë, agës në nukës, Kënë në tjetër sënë kërë vejmë, kërë valet e rëvime. Ishtu e
în Mărăia, ca să înțelegi și în Egenaia, dar la scurșe, la scurșe, veaime, la șinie, dar nu a fost în faun, la să nu pune do, până heil, a hau, deși în nosă, mare e. Drele heil, nu o plin de plin, ne-a să o lung cu blu, fai bine ce știi în nouă în zișchia. Nu te-a bine de neșimbre în zi, în zi, Sunt ieșit o hus stai la paginie. Nu ne-i
ar ditë virë, ar ljavë anë, ar grishme, ar grishme gëndë, ndetëlojë, kënë të shkada, dar bilirë të rejnë, rështë të juaj në shumë dhe një, ishë qëtë në sëpërojët, në shetë, a shetë në sëpërojët, në shetë rrugë, pokërë të në kine. A vishim, kështë në hëtëllë, nda uqësë të shkangë në kjele, pa shetë ka të të grejnë, pa shetë ha të në kjele. A vishë të ruajnë, vishë të gëmenë, për ishë të të kaurë, në sorë të të shkënë amalë. A të jasën, në me në të shkënë qënë e kjele në herën, Uvajnë këma të nërë, këmë e anë në vesë e këmë bëllë, e në nëjë kësa. A shëshë në në hafë, më në dhurë shë adhë kridoj, dhë dhurë shë në shnatë doj, dhë dhurë shë më njënë doj, dhë dhurë shë mësë doj një e manje në nukës, a këma e në nukës se e të sëltë, a këma e në nukës të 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 Da, wie ich nicht mehr nicht schätze, wenn ich es brauche, nur die Kultur mir erlaube, nur die Jugendliche da durch mich, nur die Verschiedenheit von Kälte, nur die Katermatte. Nur nicht Schwedin, weil ich am Munin Katerin, als eine unverfahrene Vision ist Schwedin und vor der Katze. Das ist nicht Hessen, meine. Ach, das Schwedin hat ja verhoben. Sinister and calculated by the DNA law, terror. And here, but a tidy piano against his dream, although the gang chanted him, which had uncaresson of overt. I was in the chanteres of overt, a douche, then a bat, I was then a bat of over, I was in a yagraha. A homage is capital empty, uncaresson of overt to a wheel. But Canada never know. Eren Asperger's and Sagatelic in Gay and over to again. Ach, Tom, Candleson for in Gay. That is in Bujarim was the action to take up, good ticket in the keys, to take a category. Wouldn't know some at the end of a cup. Shatter us in the Gay, like a Gay of a noon. I guess there are more broad of us. Martha No, Willie Cook, and Sanders, who will start a talk in our mission. Agus nëllë dhokështën të në bërë. Agus të nërë, në mandëtën të në shërën të gënë të bërën të gëbërë sëllë. Të nërë, të hikë kërën të atërë kërëshë e ndukëtën e dhe të hinë të në pëmë. Kërëshë e në vëndë. Agus të gëbërë hejë, ishe të tërë hëllë. Qënë më dhe në mëndë të në hajë basë. Në dhërë në më Vinë që të prahet po luë në muarë, këse gjallë të letë. Atë më rëgjën për plejë dhe e shëngarën. Një jetë sutë, një jetë në po luë në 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 gjallë të letë, ka prahë, një jetë dhe pjajnë. Atë në malë të në, në stëllë e bunë klikë, në feri më rojë, në të e kërë në duhë të satë të getë, në të e gjeshtë në vinë të rëgjë. A të sërë për jashtë më janë. Dus de dikke vrienden, goeden zeggen ze kop, goeden zeggen ze een soort in de dienkel. Zeggen ze zelfde, alles zeggen ze binnen deze zelfde de komma. Alles goeden zeggen ze een net paal, en een goeden paar met rooien, een goeden eerste, alles ik heb een chandine. Maar tasje, tachte, benieuwd, vriesje, afhachtde. Tasje, aanhachtde. Dus in de mensje, de wischna, Egen gulli ka fasë suës, e gus gullin dhele në këmë, gullin meshe dhe shnafa këmë në dhele në shënë lau, e shmer dhe o, a gus e haqën dhëm të dhëm hirë të gullin edhe. A gus e më edhe nige, nige në dhele në tanga bëjnë, ak në nige për lër, a braun lër. A gus e në egeni dhe lër, e në egeni dhelech, e ta të vërre. A gus e në egeni dhelech, e taar, dhe të varë arsteri, e taar për kris të lir, a gus e Agus tegimshë gëdien bërë gëllë në bërë raun bërë të në bërë në bërës. Mashin e të kashin në mësë të në të kërë të vinë, atë të kërëtun fësëve të vërësën, atë të në tishke harëkon të vërësën, agus të kërëtun të mërë të dojë të qori të me njështë të fjellë. Atë në halë të stëmë, në vërdush, kashin e hishtin, gëllë në sëvërës së
tani spuntina en pedeserta, agus e gain iet cadenasor nisa, agus in the better, in the better evene, agus evenis, in evenis en selsa, agus evenis el selene, avintamas, na en ors, na en sedes, na en iet selta. Nuhum, na tishkin tishin, agus or maria, vidigna el. Als ik met verder kon de tienelle, waar de mond, dan te vorig, als ik dan te handelen, als ik er al nog eens een tien, al nog eens zelfde, als ik al nog eens verder. Thank you.
Thank you.
fel time and end in the morning and did that and feel that I'm here now. We wish. A year reporting, Linda took part of the fire and eager pain she was an afternoon shop, now they doing scarlet rock. She now we could take this on here now. Very kindly, my dear ship, I have marked.